Institut Kryesor në shtypin e ditës. Gazeta Panorama, kryeartikulli takimi Rama Meta Prifti do jenë vota e 71 e PD-s nëse ikën LSI. Dritan Prifti, Berishës po i përgatitet mocion, po së drejt bojkotit për presidentin Rama po na blejnë deputetët. Liliana Hoxha, Teuta raport shtatzënie fals për të martuar me djalin e Enver Hoxhës. Nusja e djalit të diktatorit akuzon kunatën për kurthe femërore ndaj Edi Ramës dhe Blendi Gonxhes. Nita Tavari rikthehet në polici pas 12 vitesh, emërohet në përmet, fitoi gjyqin me ministrinë e brendshme. Skadona Fati, PD-PS pa marrëveshje për reformën zgjedhore. Tapit në tokat e ish në ndërmbarjeve bujqësore, PD miraton ligjin. Bulevardi i Ri i Tiranës, dy variantet përfundimtare. Henry i 6, shqiptar, prerje pjesësh dhe devijime. Opinioni nga Arben Malaj, euforia e fitoreve politike dhe pesha e rëndë reformave, nga Gimbaçi, rebusi për votën e ardhshme. Vëllai Raimondën e vranë se nuk pranoi të lindet të shoqin. Plasin familjarët e viktimës. Gazeta Shekulli dështon reforma zgjedhore PD-PS larg konsensusit grupit bipartizan i përfundon afati. PD tërhiqet papritur nga kompromiset e arritura në procesin e negociatave. Dhënia e tapive afati dorëzimit të dokumentave deri më 1 tetor 2013. Klima e biznesit të huaj dhe pasiguria. Ylka Sheha i kam frikë se do më vrasin me dy plumba si Elenin. Propozim për martesë në kanionet e Osunit. Gazeta Shekulli, Prifti, Rama Meta, humbi kryetari PS-s, presidenti mund t'jap votën e 71 për Topallin. Ylka Sheha i ndihe me rezikuar për jetën, flet pas lirimit të Ilia Bashos. Liliana Hoxha, doja Talia Sokoli në vitin 72, bashkëshortja e Sokol Hoxhës, tesarin e Qoj Ramizi me djalin e vetë në SBA. KLSH, dy drejtor të ekonomisë në ndjekje penale, dëmi 18 milion dolar. Dita kundër homofobisë, policia jep leje për tubim. Ylli Baka, këngë për Universitetin Kristal. Gjemi Shehu, fotografit e pabotuara të gjimnazit. Opinioni ditës nga Alfred Cako, reforma zgjedhore apo vazhdimi i Katovicës. Nga Alketa Hila, demagogjia për shëndetësinë. Vjerë me Shqip, opozita po blihen 4 deputet, Rama të shtunën dhe të hënën ka pasur takime ku janë ofruar çanta me para, debati me braçe në mbledhjen e kryesisë. PD nëse Rama ka prova të denoncojë ndryshe të hesht. Fyle, presidenti të zgjidhet sipas frymës së kushtetutës, mbyllni kodin. Lirimi Ilia Bashos, prokuroria kundër policisë na kërkuan arrestin. Rrotull nesh po bëhet kiameti, koment nga Mustafa Nano, nga Mojkom Zeqo, zgjedhjet dhe emërimet, kriza e politikës. Palestinezi Rizik ishte kërcënuar me jetë vrasja në drejtorit të fabrikës së çimentos Fushkruj, pyetet menaxheri. KLSH çon dosjen e koncesioneve në prokurori. Prifti Meta është bashkuar me Ramën, mocion për Berishën. Për presidentin e ri do votoj si të majtës. Gazeta Mapo, Darka me Metën, debatet a ashpra në kryesin e PS-s. Liliana Hoxha, si i futit e uta në kurthe, Edi Rama dhe Ardian Klosi në vitin 90. Dështon reforma, s'ka kompromis për KQZ-n, kutit dhe teknologjin. Prifti në kuvend po organizohet mocion mosbesimi ndaj Berishës. KLSH zbarkon në Mete, dëmi ekonomik 18 milion euro. Merkato e ngjallave titullohet komenti nga Sokol Ballo. Gazeta Tema, presidenti Rama Berisha tentoi të blinte dy deputet të PS-s. Prifti ka nisur organizimin një mocioni mosbesimi për Berishën, Meta do jetë majtas në 2013-ën. Selami Xhepa janë i dëshpëruar me gjendjen e Bulqisë. Nuk ka konsensus për reformën zgjedhore. Berisha hap letrat e Metës 13 milion euro abuzime tek Ministria e LSI-s. Çfarë ilaçe shtëpi doktor Yn, editorial nga Bledi Mane. Tragedi greke nga Ariana Huffington. Shqiptarja.com goditet Ministria e LSI-s, raporti abuzuar me koncensionet e heceve, propozimet edhe përshkarkime, KLSH ndjekje penale 5 drejtorve. Ja propozimi i PS-s për kryetarin e KQZ-s dështon kompromisi. Kuvendi, kush ka braktisur tokën nuk merr tapi. Rama Berisha ofert për të bler dy deputet të PS-s. Komenti nga Entona Bilekaj, Topalli presidente ose zgjedhje pa reform. Standard, mbyllet afati, komisioni pa konsensus për reformën zgjedhore. Matura shtetërore, formularia 2 do të plotësohet online. Betejë për projektin sot fituesi si do të jetë bulevardi dhe lumi i Lanës. Projekt ligji i shpunonjësit e ndërmarrjeve bujqësore bëhen pronar të tokës. Vranë nënën dhe motrën, gjykata 39 vite burg, dy vëllezërve. Gazeta Metropol, titulli kryesor, tokat e 7501-shit afatet për regjistrimin e sipërfaqes. Bisedimet sekrete për zgjedhjen e presidentit Rama, PD po blen deputet nga PS për të marrë votat, mbledhet kryesia. Flet Flamur Kuçi, me planin e ri Tirana do të ndahet në 5 pole zhvillimi. Koncensionet, KLSH zbar 1.8 miliard lek dëm për një vit. Bulevardi i Ri, kompanitë ndryshojnë detajet e fundit për ndërtesat.
Vjoj me gazetën Koha Jon, dështoj negociarat, PS-u del kundër Odirit, 4 orë debati ashpër në Komisionin e Reformës Zgjedhore, asnjë rezultate dhe pas afati të shtyrë. Liliana Hoxha, Mehmet Sheu, Nevrane, Xhmia dhe Ramizi, agent të KGB-s. QKR, janar prillu, hapën 5824 biznese të reja. Rama Berisha po tenton të blej 2 deputet të PS-s. Procedure re për njohjen e diplomave, detajet. Në Tirana Observer do të lexoni PD tregoi emrat. Rama Berisha po kërkon të më blej deputetët. Liliana Hoxha, Mehmeti dhe Nexhmia ishin agentë të KGB-s, Ramiz Alia i UDB-s. Skandal te Ministria e Ekonomisë, KLSH koncensione dëmi financiar 1.8 miliard lek. Fyle lë diplomacinë dhe jep ultimatum Tiranës, reforma zgjedhore para 24 majit. Gazeta 58, Edi Ramës i duhen dy alibi për dy humbje të reja. Rama po humbet Oruan se s'po i ofrohet njëri për ta bler. Zgjatimi bulevardit, sot shpallet fituesi, studiot paraqesin pikat e forta të projektit. Fyle janë të gjitha mundësit për marrjen e statusit të kandidatit brenda vitit. Nevoja për NATO nga Anders Fogh Rasmussen. Gazeta Sot, prifti konfirmon skenarin për rëzimin e Berishës me emocion, qeveri nga e majta para zgjedhjes së presidentit. Ish ministri ekonomisë ja plani për rëzimin e Berishës, ka nisur negociata dhe kalkulimet e votave. Leska i gjuhet ish trigash në LSI kërkon ndjekje penale për Matilda Merxhanin, ish drejtoren e Mete. Berisha tentativa për të blerë dy deputetë të PS-s për presidentin ja emrat. Sëmuret Berisha në galerinë e arteve, shfaq dobësi dhe humbi ekuilibri. Dështon përfundimisht reforma zgjedhore, PD nuk lëshon kutit dhe KQZ. Rilindja demokratike, Rama, ti nuk je për të shitur, akuza vulgare, produkti një mendje të sëmur. Topalli Çiçek, Turqia, partner strategjik i Shqipërisë, apeli Brukselit, zbatoni marrëveshjen e nëntorit. Sot fituesi Berisha do mbështesin transformimin e Tiranës, Basha vendosin ekspertët dhe qytetarët. Zëri popullit Berisha rikthen blerjet për presidentin, dështon pazari. Rama, dy deputet socialist janë vendosur para ofertës në para të të dërguarve të kryeministrit për të dhënë votën e tyre për kandidaturën e PD-s për presidentin. Bashkimi Evropian vendos 10 ditë afat, fyle shqetësim për reformat, etet e garës për kreun e fresh ka nisur. Gjyqtarët e PD-s procesin dhe deputetve socialist me urdhër nga kupola e kryeministrit, dhunuesi grave në bashkinë e Bashës i fshihet si burracak gjykatës. Gazeta Integrimi, Meta dhan bale në ritme më të shpejta për realizimin e reformave. Këshilli Stabilizim Asocimit Vojë Shqipëri, fyle reformat realizohen para zgjedhjes së presidentit, Haxhinasto, statusi Shqipëria i ka mundësit për të arritur sukses. Eugen Wolfart të përshpejtohet reforma zgjedhore. Vjoj me gazetat sportive, sporti shqiptar, apel politikës larg duart nga futbolli, ish futbolisti dhe trajneri Vllaznis Ramazan Ragami, që prej 60 vitesh kontribuon për këtë lojë, flet për trupin në ndeshjen me Shkumbinin dhe jep këshilla dhe për kryetarin e bashkisë së Shkodrës, Lorenz Luka. Bala hedh dorashkën pas Superkupës, Tiranës i jap edhe kupën. Me sfushori Gilman Lika hum finalen dhe dy miqësoret e kontares. Një penges për Tiranën nga shtëpia e Hoxhës. Ngjarashët i lëshojnë mesazhe njëri tjetrit, Robben do t'i bëjë të qajnë shokët e Chelsea, Mata, unë dhe Drogba do të qeshim. Serie A, Pirlo beson që Juventus mund të hap një cikël. Mourinho Ronaldo e meriton topin e art. King Roberto, titulli ishte mrekulli, Balotelli nuk largohet. Sport Express, Sina, kupa kthehet në shtëpinë e saj, nesër finalja Tirana-Skënderbeu. Partizani Dinamo, dy sul që ndajnë, tani për tani ka mbetur veç nostalgjia. Nesër 17 maj, çojeni prapanicë në stadion. Galiani dhe Allegri i kërkuan Berlusconit shitjen e Ibrës, Juve do të heqë numrin 10, Del Piero është kundër. Tango dhe Gola, tre bigët e Serie A, duan nga një Argentinas për sulmin. Nga Premier Liga, Mancini më jep një sërish para dhe dominoj si Barcelona. Ferguson dhe Giggs, dy më të mirët e 20 vjetorit të Premier League. Chelsea bëngati i itinerarin e festës. Panorama Sport, duel bomberash, Gjafaj dhe Bala kërsënojnë sulmuesi Skënderbeut, gol Tiranës dhe shlyej gjithçka. Flet Ilias Çeço, Jasi Mehmet Sheu krijoi Dinamo për inat të Partizanit. Ragami, politika ndërhyri tek Vllaznia Shkumbini. Prag Champions, Henkes nuk bëhem kukull e Abramovic. Hiet rukimesh për ndeshjet e mbijetesës në Spanjë, Allegri mundi bëja lojtarët ushtar të Pirlos, Ferguson dhe Giggs më të mirët në histori. Në Formula 1, Ferrari gati të shkarkoj masën. Metropol Sport në Korç nisin planet për Europë. Kthehet finalja Partizani Tërbunit të Entën në Selmar Stërmasi për kategorinë e dytë. Ibrahimovic sherr me Allegrin, situata jo e mirë. Giorgio Chiellini gati për Euro 2012. Sakrifikohet Thiago Silva për Balotelin, Maicon lë Interin, nga City vjen De Jong. Gossip nga ringu në foto nuk.